Jetofshim dhe gëzofshim së bashku, dy gëzime në një ditë. Mirushka Bashi surprizon bashkëshorten. Mirushka Bashi është mjeshtër i madh i filmit dhe teatrit, me shumë interpretime brillante që kanë marrë shumë duartrokitje nga publiku dhe kanë ndezur emocione. Aktori i orëve të para të filmit shqiptar dhe artisti kalibri të madh, edhe pse në pension, vazhdon të jetë hiperaktiv në publik, por sa i përket jetës private, gjithmonë ka ditur të ruaj një profil të ulët publik. Së fundmi aktori ka bërë një urim për bashkëshorten e tij. Ajo ka festuar ditëlindjen dhe në të njëjtën ditë çifti kanë festuar 35 vjetorin e martesës. Dy gëzime në një ditë. Ditëlindja jote, edhe 100 vite të tjera e dashur Lola, edhe 35 vjetori martesës son. Jetofshim dhe gëzofshim së bashku, e pse jo? Edhe martesën e art 50 vjetorin, shkruan artisti krahas fotos ku i ka dhuruar një buqet të madhe bashkëshortes së tij Lola.